تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، gjithlavdi ja i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Salavatet dhe selamet qofshin për të dërguarin e ti, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, për familjen dhe për të gjithë shokët e ti, si dhe për ata që e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Në vijim, insha Allahu ta'ala, do të fillojmë të lexojmë nga libri Tahdhibu Sirah An-Nabawiyyah, nga El-Hafidh El-Faqih An-Nawawi, Allahu e mëshiroft. Si sot, ashtu edhe çdo të diel, insha Allah. Qëllimi nga ky ders është që të mësojmë gjërat më elementare që kanë të bëjnë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe jetën e ti. Kjo është e para. E dyta, përderisa koha e dersit është e afërt me iftarin, me lejen e Allahut nuk do të zgjatemi. Koha e dersit do të jetë midis 20 minutave deri në gjysë ore. E lusë Allahun subhanahu wa ta'ala të na japë sukses. An-Nawawi, Allahu e mëshiroft, nuk ka shkruar libër të cilin e ka quajtur apo e ka titulluar Tahdhibu Siratin Nabawiyyah. Mirë po ai ka shkruar një libër që titullohet Tahdhibu al-Asma wal-Lughat. Ky libër është i botuar në tre vëllime. Dhe në të, Allahu e mëshiroft, flet për njerëz të njohur të këtij ummeti, dhe ja ka filluar
me Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Pastaj pjesa që flet për Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem është shkëputur dhe është botuar në një libër dhe është titulluar jo nga autori me titull Tehdhibu Sirati an-Nabawiyya. Do të bisedojmë për të dërguarin e Allahut sallallahu aleyhi ve sellem në këtë ders si në pikat në vijim. Do të flasim për nesevin e ti, që është trungu familjar apo prejardhja farefisnore. Do të flasim për emrat dhe kunjet e ti, dhe do të flasim për nanën e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, gjegjësisht për nesebin e saj. Më pasë Nevovi ka përmendur temat të tjera si kur lindja të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi ve sellem, pastaj vdekja e ti, flet për varrimin, fëmirin, udhtimin e ti në Sham, martesën e ti me Khatijën, hijretin e ti, fëmijet, gratë, e kështu me radhë. Për para se të fillojmë me librin, insha Allah do të flasim shkurtimisht për autorin e librit, Allahu më shiroft. An-Nawawi. Kush është An-Nawawi? Ai është, apo ai quhet Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, thumma Dimashqi al-Shafi'i, Abu Zakariya. Yahya ibn Sharaf, Allahu më shiroft, ka lindur në vitin 631 Hijri në Nawa. Që në rini është veçuar për kujdesin e ti të madh që i ka dhënë kërkimit të dituris. Sa që Allahu më shiroft thot se ka prezentuar në një ditë të vetme tek 12 mësues. Nuk merreshte me dunja edhe pse baba i ti kishte shitore në atë ko. Pasi që e përfundoi hivzin në vendlindjen e ti, ka shkuar në Damask për të përfituar nga dietarët atje. Ka mësuar An-Nawawi tek dietar të shumt, dhe po ashtu ka nxënës të shumt që kanë mësuar tek ai. Ka libra të shumt gjithashtu, mjaft të njohur. Ndërta është libri Riyadu Salihin, libër madhështor, të cilin shumica e muslimanëve gjithandej në përbot e posedojnë. Po ashtu, libri 40 hadithet, libër të cilin nxënësit e dijes garojnë në memorizimin e ti. Po ashtu, shpjegimi që i ka bërë Sahihut të Muslimit, dhe libra të tjerë të shumt që arrin deri në 33 libra që i ka përfunduar dhe shumë të tjerë që nuk ka arritur t'i përfundoj, dhe që ndoshta këto libra mund të arrin mbi 100 vëllime, wallahu alem. Ishte Allahu më shiroft nga fukahat e mëdhenj të Shafiive. Si që thot Ibn Kathir, kane kebiru l-fukahai fi zemeni, ishte i madhi i fukahave në kohën e ti. Ka pasur, Allahu e falt, ca kundështime ndaj akides së ehlu sunne, në babul esma vë sifat, në librin e ti, ku e shpjegon sahihun e muslimit. Vdiq në vitin 676 hijri dhe u varos në vendlindjen e ti. Allahu e falt dhe e më shiroft. Filloj me librin, insha Allah. Në fillim, An-Nawawi ka folur, si që cekëm edhe më parë, për nesebin e të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi ve sellem, pra për prejardhjen e ti farefisnore. Kale rahimahullah, huwa Muhammedun Rasulullah, ibni Abdillah, ibni Abdil Muttalib, ibni Hashim,
ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان. Thot e Nevevi, Allahu më shiroft, a i është Muhammedi, i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi ve sellem, i biri i Abdullah, i biri Abdul Muttalib, ibni Hashim, e kështu me radh, deri në fund të Nesebit, që e përmendëm. E ka përmendur Nesebin e të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi ve sellem, e deri tek Adnan, pastaj Allahu më shiroft thot, ila huna i gjma'ul umme, deri këtu është me i gjma', pra me konsenzus të të gjithë umetit. Pastaj thot, wa emma ma ba'dahu ila Adam, fe mukhtelefun fihi e shedde khtilaf. Pasti, do me thon, Adnanit, deri tek Ademi, në të ka ikhtilaf të shumët. Përfundoj fjala e tij Allahu më shiroft. Edhe Imam el-Bukhari në Sahihun e tij, kur e ka përmendur Nesebin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, e ka përmendur atë deri tek Adnan dhe është ndalur aty. Njëjtë edhe Ibnul Qayyim el-Jauziyja, Allahu më shiroft, në librin Zadul Ma'ad ka thënë: për te Adnanit është muhtelefun fi, përse nuk ka ikhtilaf midis dietarëve se Adnani është nga pasardhësit e Ismailit alayhi salam. Do me thonë, përmbledhja kësaj është se Nesebi i të dërguarit të Allahut sallallahu alayhi wasallam është i sakt me ijma deri tek Adnan. Ky është Nesebi të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Neseb madhështor. Nesebi më i mirë definitivisht sallallahu alaihi wasallam. Saqë Ebu Sufjan në kohën kur akoma ishte në kufër, biles ishte i pari i kufarëve, e pyeti Hirakl, apo ndryshe i njohur si Heraklius, perandori Bizant, rreth Nesebit të profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe ju përgjigj, ai është me Neseb të lartë në mesin ton. Megjithse sahabiu Ebu Sufjani, babai Muawijes radhiyallahu anhuma, ishte kafir në atë kohë, nuk gënjehu dhe e tha të vërtetën. Pra edhe mosbesimtarët nuk e kanë mohuar këtë, që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është me Neseb të lartë. Disa dietar kanë thonë, kjo është urtësi prej Allahut, pasi që po të ishte me një prejardhë dhe jo të lartë, mosbesimtarët do të thoshon, kush është ky, mundohet të ngrit Nesebin e ti, pozitën e ti në mesin ton, e kështu me radhë. Për këtë Allahu e ka zgjedhur Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallem, dhe të gjithë profetet me Nesebet më të mirë. Kala Wathilet ibn al-Asqa, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah astafa Kinanat min waladi Ismail, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa Hashiman min Quraish, wastafani min bani Hashim, rawahu Muslim. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Muslimi ka thënë: Allahu e ka përzgjedhur Kinanen nga pasardhësit e Ismailit. I ka përzgjedhur Kureshit nga Kinana. I ka përzgjedhur nga Kureshit Bani Hashim, dhe më ka përzgjedhur mua nga Bani Hashim. Duhet sekur se shumica e emrave të njerëzve të përmendur në Nesebin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam janë karakteristika të tyre dhe nuk janë emrat e tyre të vërtet.
Për shembul, Abdul Muttalib, thuhet se emri i ti është Shejbet el-Hamd. Emri i ti nuk është Abdul Muttalib. Në këtë ras përmendet edhe ndodhia. Është thirur ashtu, pasi që kanë menduar njerëzit në atë kohë, kure kam pa se është rob i el-Muttalib. Dhe i kanë thirur Abdul Muttalib, do me thonë robi i Muttalibit. Njëtë edhe shumica e të tjerëve në nesep përmenden me karakteristikat që janë njohur në kohën kur kanë jetuar. Pasi që e përfundoi autori kapitullin e nesebit të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallame, filloi të flasë për emrat dhe kunjet e tij. Emrat dhe nofkat e ti sallallahu aleyhi wasallam. Dhe thot, wa kunjetu nebiji sallallahu aleyhi wasallam, el meshhuratu Ebul Qasim. Dhe kunja, apo nofka më e njohur, e të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wasallam, është Ebul Qasim. Kështu ka thon vet i dërguari Allahut, sallallahu alaihi wasallam, në hadithin që transmeton Ebu Huraira, thot, unë jam Ebu Al-Qasim, Allahu jep, ndërsa unë ndaj. Vlen të ceket, se i dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam, ka ndaluar të vendoset për kunje emrin Al-Qasim, do me thonë dikush të ketë kunjen e ti, Ebul Qasim. Ka thonë i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallam, dhoni për emër, emrin tim, përse mos voni për kunje, kunjen time. Mirë po e sakta, në këtë mesele, thot që i Kharafati, Allahu e ruajt, është se lejohet të ketë dikush këtë kunje. Pas vdekjes së Muhamedit, pas vdekjes së Ebul Qasim, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa ndalesa ka qenë për sahabët. Ndalesa ka qenë për sahabët dhe për atë periudhë kohore. Wallahu a'lam. Pastaj an-Nawawi thot, wa kannahu Jibril Aba Ibrahim. E ka thirur Gjibrili a.s. Muhammedin sallallahu a.s. me kunjen Eba Ibrahim. Shekha Rafati Allahu e ruajt thot, kjo nuk është e vërtet. Po ashtu e Dhehebi ka thonë që është transmitim i dobot. Në atë transmitim është Ebu Lehia, i cili është kategorizuar nga dietarët, nga muhadithët si i dobot. ثم قال رحمه الله ولرسول الله صلى الله عليه وسلم أسماء كثيرة فوت الله مشرفت سيد رغواري يا الله صلى الله عليه وسلم كباسور أمرة شمت ne do të përmendim dhe do të mjaftohemi vetëm me ata emra për të cilët dietarët kanë thënë se janë emra të sakt, pra transmetime të sakta. Thotën Nevovi që nga emrat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam janë Muhammedun wa Ahmed wal Mahi wal Hashir wal Aqib. Muhammed, Ahmed, al Mahi, al Hashir, El-Aqib. Këto janë emrat që janë përmendur në dy sahihet, në sahih al-Bukhari dhe Muslim. Muhammed është emri me të cilin e kanë quajtur familja ti. Ai është emri më i njohur i profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai emër apo emri Muhammed origjinën gjuhësore e ka nga fjala hamd, që ka të bëj me lavdërimin dhe falënderimin, do me thonë të qenurit i lavdëruar,
do me thonë të qenurit, i denjë për t'u lavdëruar. Ibnul Qayyim, Allahu më shiroft, ka thonë një fjalë të bukur, ku thotë, ismuhu Muhammed wa Ahmed, wa ummetuhu l-Hammadun, jahmedun Allahe ala s-sarrai wa d-darra, wa salatu ummetihi muftetihatun bilhamd, wa khutbetuhu muftetihatun bilhamd, wa kitabuhu muftetihun bilhamd. Thot Ibnul Qayyim el-Gjauzija, Allahu më shiroft, emri i ti është Muhammed dhe Ahmed, dërsa umeti i ti janë el-Hammadun, të cilët e falenderojnë dhe e lavdërojnë Allahun në hare, gëzim edhe në mjerim. Namazi umetit të ti thot, fillon me hamd, hutbeja e ti fillon me hamd dhe libri i ti fillon me hamd. Hakedha fil lawhil mahfudh, përfundoi fjala e Ibnul Qayyimit, Allahumma shiroft. Po ashtu transmetohet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thon, ana Muhammed wa Ahmed wal Muqaffi wal Hashir wa nabiyyu at-Tawbah wa nabiyyu ar-Rahmah. Pra, thot, un jam Muhammed, Ahmed, al-Muqaffi, al-Hashir, wa nabiyyu at-Tawbah, wa nabiyyu ar-Rahmah. Al-Mahi, që përmendëm pak më par, është ai me të cilin Allahu e fshin kufrin. Ndërsa al-Hashir, ai në shenjat e këmbëve të cilit Allahu do t'i ringjallë njerëzimin. Al-Aqib wal-Muqaffi, ai pas të cilit nuk ka profet tjetër. Wa nabiyyu at-Tawbah, profeti i pendimit, yakulu Allahu ta'ala, laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal-muhajirin wal-ansari wal-ladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usri fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Allahu thot në suratu at-Tawbah, Allahu e fali profetin, muhajirët dhe ensarët dhe ata që e pasuan atë në qastin më të fështir, kur zemrat e një grupi prej tyre po thuaj se u lëkundën. Ai i fali ata, ai është i but me ta dhe i mëshirshëm. Transmetohet se popujt paranesh, pendimi nuk u është pranuar, si kur i pranohet umetit ton. Umetin ton e ka vequar Allahu subhanahu wa ta'ala me këtë. Për këtë i thuhet profetit ton, Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, nebiju Teube, profeti i pendimit. Këtë e ka përmendur Ibnu Kathir, Allahu e mëshiroft. Wa nebiju Rahme, dhe profeti i mëshirës. Këta janë emrat e sakt të të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wasallam, që janë transmituar në dy sahihet dhe në libra të tjerë, Allahu alem. Pastaj, An-Nawawi flet për nanën e të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wasallam, gjegjësisht për nesebin e saj, dhe thot, wa ummun nebiji sallallahu aleyhi wasallam, Aminatu bintu Wahb, ibni Abdi Menaf, ibni Zuhra, ibni Kilab, ibni Murrah, ibni Ka'b, ibni Luaj, ibni Ghalib. Thot, nona e profetit sallallahu aleyhi wasallam është, Amina, e bija e Wahb, ibni Abdi Menaf, ibni Zuhra, ibni Kilab. E oma e profetit alehi salatu ve selam, do me thonë se nesebi i të dërguarit të Allahu sallallahu aleyhi ve selleme, ga ana e babës dhe nesebi ga ana e nonës e ti bashkohen, apo të themi takohen, ku takohen,
takohen tek Kilab ibn Murra. Kilab ibn Murra është stërgjyshi i pest i Abdullahit, babai të Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, ndërsa është stërgjyshi i katërt i Aminës, nënës së Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam. Aminatu bintu Wahb, 1. Ibni Abdi Manaf, 2. Ibni Zuhra, 3. Ibni Kilab, 4. Pra, nana e të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wasallam, është me nesëb më të afërt se sa babai të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wasallam, sa i përket Kilab ibn Murra. An-Nawawi e ka përmendur këtu nesebin e nanës së të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wasallam, ndërsa nuk e ka përmendur atë të babës së ti. Përse? Kjo pasi që nesebi i babës së të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wasallam përmendet tek vet nesebi i Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam, pra që u përmend në fillim të këtij dersi, ku pas përmendjes se Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam e tham, Abdullah ibni Abdil Muttalib, ibni Hashim, ibni Abdi Manaf, ibni Kusaj, ibni Kilab, ibni Kilab. Aminatu bintu Wahbin ishte gruaja ndërgrat më të mira në fisin Quraysh. Ishte një grua nderuar dhe respektuar në mesin e tyre. Sa i përket babës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Abdullahu e dërgoi Abdul Muttalib në Medinë për të bërë tregti, është sëmur atje dhe ka vdekur. Disa të tjerë thonë ka dalë për të bërë tregti në Sham, pastaj gjatë kthimit është ndalur në Medinë, është sëmur dhe ka vdekur. Thot që Harafati Allahu e ruajt se e sakta është që ka pasur 25 vjet. Ka vdekur para lindjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa nana e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam vdiq kur Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam ishte vetëm 6 vjet. Disa dietarë tjerë thonë ishte 8 vjet, dhe kjo dhe këto inshallah do të përmenden në derset në vijim. Përderisa afrohet edhe iftari, mjaftohemi me kaq për sot. Për të takuar javën e ardhshme inshallahu ta'ala. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.